Eja ku erdhëm për një gatim tjetër dhe që i përket qofteve me perime. Qofteve me perime. Të na me duhet. Patate, me presh. Presh pjesa e bardhe preshit. Qep të njoma, qep e fat, salcë normalisht na duhet në këto qoftet me perime të zhytura në salcë dhe një salcë shumë të mirë. Miell, bukë e thërmuar, vezë. Atere, kush bën këtë gatim që bëj unë, pjesën e vezës që nëna tepron e lëm për të futur tek qoftet. Okej, okay, ato gatimin e pites. Me... Patjetër. Okej. Okay. Thjesht ambisa shikoni, bëjni një foto dhe gatuani. Është për 5 minuta. Në momentin që unë bëj pjesën e dytë, ju e keni okay. bërë të parën. Të parën, po. Pra çfarë na duhet? Na duhet një tigan. Me salcën të parën. Për normalisht do ta bëjmë, po pak më vonë. Pak më vonë. Ah, do ka urdisë këto perime. Për preshin, vetëm preshin do bëjmë. Preshin këtu. Preshin e kam kaluar në blender që mos jenë ato copat e... Mos ndjen shumë në qofte. Unë thjesht dua vetëm sa ta ka urdisë në një lugë. As vaj nuk më duhet, me një lugë vaj. As vaj mua nuk më duhet i nxet. Thjesht më duhet një ka urdisi, një zbutje. Një zbutje e preshit. Vetëm një zbutje e preshit. Patatet i kam zirë në fillim fare. Në momentin, unë them që pataten lëreni pak më të fort se zjerja e duhur. Që stemi në vazhdimi për makaronat al dente. Lëreni pak të fort dhe mos e bëni me shtypsen e pure, sepse del me e mirë, por me rende. Pa. Kur është e fort, nuk ju kërkon shumë miell, sepse pjesa që është e fort duke shtuar vezën, nuk zbutet. Shkon në zbutjen e duhur që ne e lëm në proces termik. Shtojmë vezën që unë e kam pak fare me vaj. Piperin. Kripa na duhet. Kripa na duhet mirë. Ja, bëjmë dhe ka urdhitin sërish. Vetëm sa të zbutet. Vetëm sa të zbutet. Shumë, shumë pak. Sa të marri një faqe. Asë gjithë tjetër. Faqen ta shumë, kotja futa. Zbutjen. Thjesht merr ato aromën, lëshon ato aromën e vet karakteristike, por gjithashtu ndihmon dhe produktet e tjera. Qepët. Me njoma, hudrën e grirë. Nene xhikun. Ja ku erdhi radha edhe preshit. Pra si që patë, nuk e zbuta qepën, vetëm preshin. Pa. Preshi ka atë ëmbëlsinë e vetë, dhe prandaj dhe unë them shtoni pak më tepër kripë, sepse nuk kemi djathë për të vendosur. Që të mund të regulon të shijet, po. Edhe këtë të lutem. Shtoni. Qepën e fatë. Qepa nuk na duhet fare e kaluar në proces termik. Këtë do qep të kuqe. Edhe për ngjyrën në base. Ma më pëlqen qepa e kuqe. Të dy llojet e qepa, të njëjta, edhe të thata, qepa e kuqe. Hudra. Keshim këtë pjesën që s'është të grirë mirë. Që nuk është grirë mirë. Këtu. Nuk do kaloj me dorë, nuk është problemi që... Po ndërkohë mund të shtojmë edhe galetën. Tu që kemi neve këtu kripë. Pra, dyherë kam mendosur kripë. Hodhëm, po, kemi hedhur kripë. E dua kripën. Dy tasa, kemi njëra kripë është për salcën, ndaj edhe. Shtoj pak pije dhe pak galet. Qarë është baza e dritë, qarë është mjeli, është pra dhe të galeta dhe... Po, po, bukët të thërmuar, që kam betur që është tharë, e grim, edhe... E mirat të mirat dhe qëpar është? E mirat të mirat dhe është që kjo masë të qëndrojnë në frigorifer, 20 minuta. Sepse bëhet më kompakt e lidhja. Themi dhe një herë përbërësit. Dhe ne i kemi përdorur të gjithë përbërësit në fakt të qofteve, le ti lexojmë tani në menun ton në ekran, menun ton grafike. Qofte me patate dhe presh të zhytura në salcë, si duhen 4 patate, 2 presh, vetëm pjesa e bardhë, 1 lugë gjelle vaj ulliri, 1 qep e fat, 2 thelpi hudhër,
2 bishta qepe, 1 lugë gjelën energjik i fat, 1 vez, 1 lugë gjelën miel ose galet, të dyja, edhe miel edhe galet të përdorëm ne, 200 gram salcë domate, krip, piper dhe vaj për skuqe. Të gjithë produktet përveç salcës i kemi bashkuar me njëra tjetrën, duke i marinuar, duke i trazuar dhe duke formuar tani në fund format e qofteve. Duke i punuar në mënyrë që se cili produkt të lëshoj aromën dhe vlerat e veta. Lutem, një do të kalojmë pastaj në... Cilin? Miel. Regulojmë sasin duke i... Që tjetë kompakte, normalisht. E thash, juve ju ndimon, gogja pjesa e ftojes në frigorifer. Dhe unë do t'i shtoj pak më tepër. Pra nëse ne do t'a vendosim në frigorifer, po, nuk do t'i shtonim tani këtë sasin e mjellit të dytën, sepse do të bëhesh më solide në gjatë qëndrimit në frigorifer. Tani presim që t'i japim formën. Mirë është dhe njërë, si që thamë, të pushoj pak brumi, sepse aromat lëshohen më shpejt, dalin më të shishme, por pse jo, tani me këtë kohën tonë televizive, ne po i skuqim apo jo, po i skuqim në vaj të nxehtë, kemi vendosur një tigan mbi sopë, dhe le të fillojmë me qoftet e para. Do të jetë gati besoj dhe vaji. Japim atë formën e qofteve na duhen tipike. Kjo mas. Po. Ma dje këto, sa më të mdhaja ishtë më të mira, se vetëm perime, ka? Po. Kështu që... Do dhe pak vaj, po gjithë si... Shumë problem, sepse ato sërish në zirë do kaloj. Gjokshu në skuqa nuk është se na duhet... Do të gjithë në salcë, kështu që salca do tjetë ajo që do t'i api zirjen përfundimtare qofteve. Nëse fëmijë të tuaj... Shkoj në shkollë, shumë i mund të bëni hamburger. Largojnë të këfëmijët mishin. Hamburger me qofte perimesh. Me tjerëza, me qiqra. Me gjithë shka. Të lutem, më shtote pak vaj, Niki, pa, që të rëshasim pak tuar, dhe që mos njëti, mos njësi blumi. Tjetë një sy tani, këtë rë... Lërë të kapim faqen mirë. Pa. Edhe ja. Lërë të kapim faqen mirë. Sepse na duhet edhe zbutja, edhe skuqja. E... Pra, qoftet bëjnë të më dha. Të më dha. Pra, si që ledzova dhe si që i tregova produktet, kemi preshin, kemi qepën e njom, bishtat, pjesën e bardhë të preshit, gjithashtu edhe qepën e fushë, hudhrat, galet, miel, një vezë që në mbeti bashkë me vajin e ullirit të përzier me njëra tjetrën. Pra, si që shihni, në ekran, duken qartazi të gjitha perimet që janë përdorur për qoftet, dhe në energjik me shumicë. Po, një potpuri perimesh. Po. Një potpuri perimesh. Kalojnë, shtyjen vetë. To, ja. Sepse kur është kompakte masa, u bëhe para. Ti lëmë edhe pak? Po, lëmë edhe pak. Ishte para, fare. Po, shumë ja. Po, kjo jo. Mirë, mirë e ke, lërë e pasaj, se do kalojnë në salë, vetëm mjafto sa të jetë kompakte... Sa të lidhen mirë aty dhe të marrë një faqe. Pra, lëshoj një aromë në energjiku, dios në... Aromë në energjiku të mizotëronë, po. Me ndërë, si i thoni ju, shkoni jashtë mase, jashtë mase. Po, sa që do t'i ajdim këtu ku janë, po du t'i largoj një herë? Pra, aty, si që keni parë, sot nuk kam shtuar fare së të djekës. Të këqofte. E lëmë për sot specin Diego, se në base e kemë nduar për të gatimi tjetër, ndoshta. Të pjesa këtu dhe... Largojmë. Nuk hapen, nuk kanë rrezik që të hapen. Është një mas solide, pavarësisht se ne nuk i lamë të qëndronin as pak. Sërish ato... Pra, si janë okej. Okay. Si që thamë, që... Në momentin që ju, një sekund kujtëm, në momentin që juve nuk do t'i leni në frigorifer, masën e mjellit do t'a shtoni pak më tepër. Mjell ose galet. Ose galet. Unë them, gjysë për gjysë mjell dhe gjysë për gjysë galet. Jo më kote kam shënuar, sepse vërtet ju ndihmon shumë. Në moment që juve... Në mjell dhe trana ne përdorim për lidhjen e qofteve. Në moment që ju keni shtuar mjell dhe jo galet, e shikoni mjellin gjitë. Po. Mjellin gjitë dhe nuk është ajo masa e mirë. Ose del më tepër,
se puna e pitës me miell misri. Prandaj masat vazhdimisht shikojeni pak me kujdes. Për tu lidhur dhe për tu bërë më solide qoftë me njëra tjetrën, pra që të mos na hapen është ideja. Të shikojmë ja. Disa e kanë marrë një faqe, disa të tjera jo. Po sepse dhe tigani, në momentin që është jashtë syrit të nxehtësisë, dihet që po që nuk është më vonë më shpejt, po. Këture qofteve ju kanë mbetur vetëm salca për t'ja ushtuar dhe për t'i lënë në zjerje.